Krejt i ki qara veshta. Shembull për zo, unë s'foli për pastërti, po të unë i ki sen venin e vetë. I Po ki të venin e kjo tani ma ne është personale, apo? Jo, po du me thonë që qatë shumë që janë të etur për kamera, qatë shumë janë të etur, do me thonë për lafe, qatë shumë janë të etur me qëndru në kallabllak, E pse s'po thu est? të etur, Po të po të etur, Është est. Po eq s'po lidhet kur po pi përfshi gjithë. Aha, Qatë okej. shumë të janë të Më shëlligëm, më shëlligëm, etur, shëlligëm. Po. Edhe tash, për shembull, për menim tamin, për mi vendosë anët venin e vet, 3 minuta, hajde max. 3 minuta, 5, hajde. Nuk është çështja e kohës, është çështja sa rëndësi kushtojnë. Po, ama e kanë atë ku, edhe krejt i kije që flugën, për shembull, rrin kallabllak me njëri tjetrin, ajo është krejtësisht normale, s'ka kush të keqe, gjithmonë e ka zgjidhjen e lirë, ama nuk janë gjendja as pjatën e vet me hek. Jo tjerëve, pas pjatën e vet. Kjo është pak Po, etike. po këto gjona për dhe ndëqysh është për nime janë senet që janë personale. Po, mo, fjalën tjetrit, atëherë ngarkon tjetrin. Atëre tjetri vendos për vete, a do mja hek ajo. Edhe detyrat nuk pe ase. Po këto detyrat që tash që i kena, këto janë hajgare, se nuk janë taman. Këto, a din qysh, ai kur erdh, tha, do të mundoh një anen, ai kush po i bën punën për me nda, ti ma se e more lajmin pe aty, në hajde të ketë në rregull. Momentin që bëhet sfida kapitenit, edhe ndahet njëri, tani qaj kur ti ndan senet, u kry. E në momentin që se realizohen, kapiteni s'ka çka bën, ai do të marrë ndëshkimin për vëllaut madh. Amo mu, a beson Zot, se tash për me vish po bojna muhabet, po pati Jo, vllai, s'pati po rrejem ka kapiten, pak. E mo, pati s'pati kapiten, unë mendoj që është etike njeri me ditë me shërby edhe në mënyrë vullnetare ka herë, jo ish për veti, po edhe për tjerë. Ato që po e thu ti është shumë mirë. Po. Ato e dina krejt. Amo këto gjithkosh e lunë të vetën për me mujt me arrit një qëllim të vetin. Apo kupton? Po ani, ajo e qëllimit ty nuk ti ndalon nëse bën një veprim Po të ne mirë. pe di, po tani është S'ta puna ndalon. edhe higjienës edhe dikush të të llop pse unë e marrë më taj këty pjatën. Ngëm, po, amo qëre tash për shembull kësaj ju kish bu kjo. Qëre? Çka ka të A peshe? Të shumë s'pe di pi qkavit kur njëtë mu ka bo e. Po. I njëti sen ju kish bu edhe Bia Khalifës. Po, E i njëti sen ju ka bu edhe kësaj Linda Ret. po. Që kjo alergji ka ardhë dika? Si pasojë qkavit ka ardhë? Pse mas Pse të revetat njëti sen, po. E okej, këtë që në mos keni bona sen të përbashkët ju tria. Jo, po kjo diçka ardhë, ja prej ushqime, për shembull, Po, dhe, ja po, prej që një ata pijate, unë- ja prej një gote, ja prej... Unë nashta po gaboj. Jo, Inshallah qëre- s'm tu gabu, veç, po thom që shka mundësi të rijat njëjtin sen. Po për sa ta dhe nëse jeni veç ju trijat, menani për shembull çka keni bërë ju Nashta i ka trijat. dalë dikujt tjetër e se di, a më Po, që të se qëtu... kjo s'ka efekt, veç e ke po kështu pa hiri, a? Apo të kruhet anaj sen? Jo, s'po më kruhet kur zho, po mu Okej. s'm ka ndodhë kurr. Okej. Mu s'm ka ndodhë kurr. Ti me thonë që i himu loj, jo? Dje veç. Atje? Ku, ja, jo, Po, jo. dhe, se jo, tash mos s'mi- pej klorit anaj sen? Ja. Nuk po muj me ditë të prej çka. Amo, unë për sa po them, te pjesa e higjienës, se na që hojna, se mos gotat, që hojna që pina. Tash jena 20 veta, 19, asoj me, 19, 18. Po. 18. Edhe këtu, nisë mas nesër në aspektin e shëndetit, mujna me bart naj diçka. Njëri që është vesveseli, edhe njëri që don me konë komplet kështu tamon, edhe me dy mene mos me konë hiq, kejt senet e veta i bë vet. E po kupton? Po. Krevetin e ndrejsh, pa, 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 shkon me hongur buk, pa, e she, gotat. e she gotën që ta kanë qitë, që është pa pelon, janë një spin, s'të pëlqen ushqimi ose diçka që është e pregadit vet, edhe në rregull është. Se këtu i ki dy mënyra. Po, i ki, ja ki me i ki si hongër mos do i. me thonë çka ka pregadit jaroni, ja që është edhe bë vet. Më ta nal kur s'ta nal, tu që Jo, sa ne jo. ki që e ki lirin për gjithçka. Po, qashtu është. Jo, lirin dorën Qa? zemrën s'ta nalë fërësh. Se dhe unë, qëre, unë, Që sa mirë ke... E, unë i Ma more rrigot, fjalë unë të jo këtu, unë edhe në shpe. Po, ma more fjalë. Unë edhe në shpe, kur shkoj. Bile, unë e kam nashta, najherë e kam një asit e lashtë që në shpe ka herë kur jam me punë shumë sene, i lo pak mu grumbullu, po të kallzoj Po, po, drejt. s'ka lidhje, Amo, tani, i që pa i kej tani për me Po, herë, pa, po, pa, pa. po, po, po. Sikur atë karrikën, që është ajo karrika jam është me sene, ke po se lem, po. tek një asit, një asit. Sikur thash unë çto. Po, po. Po në përgjithësi, a tha, një minutë be, as një minutë s'është punë. Edhe plus e kena Si të kohën e luftu? dynjas. Këtu e kena kohën e dynjas. Po tash të, Ul, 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 se jo, të jo. shoh. Ku shojnë? Shova në kumë ulë, thash. Shova në kumë. Tanin, unë irda me pa venën, se s'po rrinë ashtu, jo. Po më thash mos po don që të... Jo, më shumë ishe e di që pas kështë tavi, tani e marrë. Jo, jo, më s'ta jepi. Po, po se ke ju t'ja. Që me tapi, e kom ble, me tapi. Po, shë Kjo e ka venin këtu. Që ku ka dhe... U, dy! Ha, nice. Hajde kur dush. Ja, valla, që të këka mirë, më ta pruna i snajper. Edhe kësi me... Kësi, oh, tik, tik. Si, si dron, si dron. Jo, jo, snajper Edhe kina ja soka shumë, para me tash me dash, na i kërë me... Me, me gjumë. Godit, në kokë. A pe gjumit, a na i sen, armatimit. Gjumë, gjumë, se janë se viktimizohen, ane. Oh! Po. Edhe vesh kushe, Shkurte Haxhiu, eliminohet për shkak se ka përdorë dhunë. A shara. Edhe qa jo. A shara. Edhe mrami si si shëra me flesë, vishte e kështë po, e kështë të rezit, kush po folë. Kjo. A e ki me mu? Pret një minut. Të ishte përgatit po, Ma e mira është se se din kaj ka ardhë. Se din, ha. Dhe që se din, dy veta nalt. Jo, se di jo. Kur vjen këtu me këqyrë të flejt. Mm. E që këtaj kamerat? A mo shumë po më mirë kështu. Shumë e kanë rregullu mirë. Ja po, valla, si vjetë e kanë drejt begi. Shumë, shumë, Ka shumë. nice. Veç edhe ky kauçi i komoditës ku që po më pëlqen. Mhm. Shumë ky për mjet ky ish loqk. Krejt. Shumë kualitet i kanë. Shumë, shumë kualitet Unë nuk dal për këtu pa e grabit një qëse. Bilis tash e kam pas edhe zbritjen e madhe, su kom për Black Friday. Na su s'kra mujtë me nëzohë shumë rana. Na i kena marrë falas. Na shta bojnë rahmet, ma epin jo. Po nëse di unë e kësha ble, po tash të 3 muj jam rana. Po dhe. Edhe pse shumë e menoj që si vjetë kanë me shty. 128. Po, e... Në kontratë ka shku. Halo, A? nëse përmen ato. Po. E menoj që halo ka më shty. Se gjithë është me mundësi shtyrje. Apo? Vesh për të na vesën. Edhe tjetra, atë kallëzova. 4 muj për bjerë, si në tre? Sa banori në së në 18 më duket, kina met. Në 19 jo. akon, ai mentori u shku? Po, po, një me se kushini mas me je. Mentori kur që u dalë dje? Po, di, 18 jena met. Po, 18 jena. Okej, si jena 18? Sa është, 18? Jo, 18 jena. Po. Po si jena? Se si jena? Kujdes mikrofonin.